Ma kohë më parë një grup të rinj në Gjirokastër e shoqëruan një aktivitet të pastrimit të një monumenti kulturor në qytetin që mbrohet nga UNESCO me një kërkesë për këshillin bashkiak. Kryetari i këtij këshilli, Vjollca Koka, u tha anëtarëve se të rinj propozonin një gjë për qytetarët që hidhin mbeturina në shtratet e prembve të qytetit historik. Vendosë masa administrative për të gjithë ndodhësit në formën e jogave me vlerë të konsiderueshme. Sugjerojmë që vlera fillestare e jogës të jetë 5000 lekë dhe në rast përsëritje 2 vish. Qytetarët e miratuan gjobën prej 50 dollar për çdo shkelje, por megjithatë situata duket se ka njohur pak përmirësim prej ndotjes nga vetë qytetarët dhe asnjë gjob nuk është vendosur. Drejtori i shërbimeve në bashkinë e Gjirokastrës, Ylli Muo, tha gazetarve se sfida me mbetjen urbane ishte më e rëndësishmja për bashkinë, jo vetëm për qytetin, por edhe për zonat rurale. Bashkia e Gjirokastrës nisi e para një skem pastrimi për 10 fshatra turistik me synimin për ta shtrirë atë në një aktivitet të qëndrueshëm. Ne jemi fokusuar në 10 fshatra të bashkisë Gjirokastër, të cilat do të jenë simbol jo vetëm i turizmit, jo vetëm i punëve të mira publike, por dhe një simbol për 37 fshatrat e tjerë që i bashkëngjiten bashkisë Gjirokastër. Turistët që vizitojnë shumë zona monumentale në Gjirokastër, si një nga pikat më delikate, shohin pikërisht praninë e mbetjeve urbane, ndërkohë që i gjithë qarku i Gjirokastrës ende nuk ka një shesh për depozitimin dhe përpunimin e mbetjeve dhe asnjë skem të qëndrueshme për grumbullimin e ndarë të mbeturinave. Ndërkohë edhe në qytetin turistik të Sarandës, kryetari i bashkisë Adrian Gurma e nisi mandatin me menaxhimin e mbetjeve urbane. Bashkia ka kontraktuar në këtë qytet për shërbimin e pastrimit një kompani dhe shufishimi banorëve gjatë sezonit turistik krijon probleme të mëdha. Jemi në kulmin e sezonit turistik, Saranda në këtë ditë që flasim është gati 3-4 fishuar numri popullsisë, kështu që dhe sfidat e bashkisë janë të mëdha. Më qelloj që ta marrë detyrën në pikën e sezonit turistik dhe për këtë arsye prioriteti kryesor i bashkisë ishte vendosja e rregullit në lidhje me mirë administrimin e mbeturinave dhe mbetjeve dhe siguria në plazhe. Ndryshe nga qarku i Gjirokastrës, zona bregdetare e Sarandës ka një lëndfill për menaxhimin e mbetjeve, por qeverit vendore kanë pa kapacitete për grumbullimin e mbetjeve dhe trajtimin e tyre në këtë lëndfill. Qeverit vendore në Shqipëri, megjithëse vjelin jo pak të ardhurë nga taksat mjedisore, nuk kanë arritur të ngrenë skemat të qëndrueshme pastrimi. Situata është bërë më komplekse pas reformës së re territoriale, ku me reduktimin e 10 rreth komunave, zonat të tëra rurale kanë mbetur pa skema të pastrimit. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kolla.